8.4 milion paund është financimi më i madh zhvillimor i bërë ndonjëherë nga qeveria britanike në vendin tonë. Dhe ky projekt është menduar të zhvillohet pikërisht në qarkun e Kukësit. Qarku që është goditur më së shumti nga fenomeni i emigrimit dhe që aktualisht renditet ndër qarqet më të varfër në vend. Nxitja dhe krijimi i mundësive për punësim dhe natyrisht frenimin e emigracionit të palishëm drejt Britanisë është qëllimi i këtij projekti dhe mesazhin e dha vet ambasadori britanik në vendin tonë në gjuhën shqipe. Prisni, mos shkoni tani dhe mos rrezikoni jetën tuaj. Ajo që ju tregohet në median sociale nuk është realiteti. Kriminelet dhe trafikantët po shfrytëzojnë fëmijët tuaj dhe po i detyrojnë ata të hurn rrugës së krimit. Mos e lini. Ku projekt perspektivët e reja do të jep për ju dhe për familjat tuaja opportunitete për aftësi dhe punësim këtu. Ju lutem punoni me ne për të kryuar shpresë, për të kryuar zgjedhje për të rinjt dhe për të kryuar opportunitete për të gjithë këtë rajon. Projekti në fjalë do të zgjasë deri në mars të vitit 2026, ndërsa do të funksionojë përmes një zyre të ngritur në qytetin e Kukësit.